Të dashur miq, që jemi rikthyer në studio dhe këtu pranë meje, së bashku me Aurorën, është edhe Laura Bilalli, me cilën do të bisedojmë, do të na tregoj pak a shumë ose më na shuh kurreshjen për vitin 2024, se çka parashohen planetët për neve, si do të jetë në përgjithësi ky vit. Laura, mirësevë. Mirë se u gjeta, përshëndetje. Mirë se na erdhe zonja Laura, po takohemi vetëm në për intervista. Unë jam pak një praktik të astrologjisë, se kom kry pak a shumë edhe në të shtatë, si do mas të shtatë aurora. I ke bëa të provat e para. Se ndodhë që kishim intervista, kështu para intervistave, se mbrapa intervistave, shkëshim shamon kafe, pishim kafe, pullim të ishim pjesën astrologjisë, sa ora ki lindë, që shki lindë, ishim krejtë në komunikime. Po, edhe prej që atëherë që të më kanë me dhe detaje tua, edhe për shenjën të amë, okej, e di, po jo i thëmë edhe të tjera, ama vesh prej fjallëve tua. Nëse kështë dhe sanët mija ti kanë dalë, për shamu, dikur, s'ka pas kjarë, i tash kemë blenë kjarë, po. Ma ndaj dullën gjirën e porë. A ka qenë e sakt, Laura, në ato parashikimet të tua, se unë jëmë të e prit, ta tregoj ma vunë pëse. A e din që asë plan që ka pas Aurora, para 5 viteve, gjasht, tash, me bo kjarë edhe diçka kem të bëllë aftha, po delë që edhe diçka në një pronë tonën, në më tonën, pasha oj, laur, por zotin dhe edhe zas nuk jenë në ranët, së jëmë bo asë një avë, në shta dy avë, veç e këmë ka dzu qelësa dhe kjerët. Edhe e këmë marë të natë, në këna po kruga në përsheher, me këmë të mundët. Po, masë të thash, veç e bleve kjerët, thash gjirën e parë, dushme ma bo mu, thash se ma ki bërsh. Po na dhe kena punu bashkë, po neve u konë përveç pjesës në shtatë astrologjisë, si kena ndo halët bashkë të mire të keqë, kena kalu në shumë sene. Me thonë që paka shumë jena konë se një familje, në vete jena knaqë gjithë ditë që ke ardhë në punë, ke mujtë marë me galjen ma të madhe, na kemi këthy në shtanë humarë, ka mujtë me ndohë diçka e mire keqë, prapë kemi qenë afer njëna tjetërës. Laura, me që jemi në fund vetë, si ka qenë kjo vetë për ty edhe si të gjeti kjo fund vetë? A jemi disponim të mirë me zogjat mirë dhe te? Kjo vetë ka shku bëja gje mirë, kom pas shumë angazhime, mirë po që i kemi përfundu mënyrën ma të mirë të mundshme, që ka është e mirë është që gjdo klient që kom pas, ose me gjdo person që kom qenë komunikim, pak a shumë edhe ju kom dimu, edhe ka rezultu me një rezultat shumë të mirë, edhe kur ja u zbukura njerëzve tjerë jetë, normal që ki mundi edhe ma mirë vetë, po përveç tjerave, dhe me thonë, kom pas edhe ullëtime aty këto, kom me familje, shoqni, kështu që ka qenë një vetë bëjagi i mirë edhe i përmbushun. Bukur, po du me ditë, me qënë se imi të pjesa e astrologjisë, edhe do të flasim ma shumë të kjo pjesë, Laur, cila kohën shenja më me fatë, edhe që kohën viti komplet e asaj shenje viti 2023? Luani ka qenë pak ma me fatë, që më me thonë dështë ta ka qenë edhe pak si viti Luanit, po përveç Luanit ka qenë edhe e shigjetarit edhe binjakot. Okej, për pak sëmë pas karo. Kush nuk i ka pas pun të mirë këtë veqe? Më me thonë Virgjëresha dhe Gaforët e kam pas pak ma melankolike dhe pak ma trondë si vetë. E përgjësi për shumicën e shave ka qenë vetë mirë, nuk është që s'ka qenë vetë mirë. Sidomos të e marë parasysh, për shambull, qëfar vite kemi kalu ma herët prej 2020-ës, këtë vetë ka qenë mirë, pak nështë ka qenë me sfida se njerës pak, ju mbo pak si të përhumbon, edhe i ka ka pak si një melankolizm, se të e kështash për kuptojnë që ka ndonë të shtatë në pandemije, po përbalën me vetën e kështu. E është pak një ndryshim që mund është me vrejtë që ka hopë një farë harmonie për gjithësi, se njerëz i gonë këthy një farë monotonizmit të nëjtë. Kjo vrejtë shpesh edhe në ambjentet ndryshme, shambull në restorante, në bare, ku të që shkojnë. Gjdo vënd të ashtë vrejtë. Êshtë ma ndryshës së sabitë. Kështë 2024 ta ka me qenë ndryshim, për shkak që mëj me thonë që reflektimin e kam bo që ka ndonë 2023, ta është 2024 të mësë cili e den kush është edhe ka me vazhdu me u kënaqë, mi shiu sandët edhe ka me pas ma shumë harmoni. Dashni, se që thore, vitë që të kam qef me dojnë, dashni ku kë vitë që pojlojnë pas, kush ka pas ma shumë fatë? Ma shumë... Kujna ja ka desht... Kujna ja ka desht ka pjesa dashni. Ka pjesa dashni, se ma shumë ja u ka desht ujorve. Po, sa shumë ujorve, ja. Edhe dashave. Po, e? Po, në dysha që ma shumë ja u ka desht ka pjesa dashni. Ujore është i këzoni. Ujore ja me dhonë? Apo, e? Ku që ata po dhëmë, ne? Në është ta përë, a selektuan kështu ujor të januarit edhe i shkurdit? Po, normal që ka ndryshime se në varët edhe nga pjesa e fazës që e kapë. Shambull të januarit,
paka shumë anoj me disa karakteristika, se i kap faza e parë, kapin e disa karakteristika të bricjapit. Ok. E viti 2024 për pjesa dashnis, prap. Kush e ka ma mirë? Të pjesa dashnis në 2024 të një ka mirë bricjapit. Hajde, shola për jeri. I ka mirë Luane, i ka mirë shqetartë, edhe e kanë te për mirë dhe binjakët. Bukur. Ok, që për binjak dreni unë i dashur, shumë i dashur, është binjak edhe po ka qef ma shumë e ditë ka pjesa e... Për binjak, përveç pjesës dashurit, se kanë mirë dhe ka pjesë anës financiare. Kështu që i kanë balans 50-50 pjesën e anës financiare dhe dashnisë. Kështu që është një vetë që ndoshta pjesa shoqënisë dhe familjes ka më konë ma e zbet, po pjesa e punës anës financiare edhe pjesa e dashuris ka më konë ma e zhvillume. Që drejnit, vëqë për që të dyja ma shumë të i ka interes, re ka dhe një qikë shumë të bukur, edhe që të menon që... E që do me thonë interesi. Laura, që ka na pratë për vitin 2024? 2024... Cila është janë ma favorite, kush do tjetë fatlum? Po, ka me qenë bajagje viti mirë, ka me pas data shumë të rëndësishme qoftë edhe në pjesën astrologjisë, ku në bas të rëtullimeve planeteve ka me qenë data ku munden me bu manifestime shumë të mdhaja, plëcimi, dëshira mundet me qenë ma e lartë, se ka data shumë të rëndësishme këtë vitë që po vimë. Në anën tjetër, mu me thonë që shëa ma me fatë për 2024, të dhe në ka me qenë virgjëresha, për dalim që 3 vitet e kalume i ka pas shumë melankolike, këtë vetë është një ndër shëat ma me fatë, përveç virgjëresha vështë... Po e meritoj ka? Po. Për 3 vjetë ka vujtë, kështë që duhet. Dikurë. Oshtë shigjetare prapë, oshtë pjesa e gaforës, edhe që ka kanë shumë... Shpeshe edhe bricjopi. Jo, edhe kashtet e kanë... Sa e kanë të rëndësishme, janë qëto 4 që e kanë të mirë. Dërsa në është ta pak ma ju favorja, që ka me qenë për këtë vit, është akrepi, se ka me qenë pak ma melankolizëm. 2024 të... Në përgjësin, gjitha aspektet? Po, përgjësi ka me qenë pak ma vit melankolike dhe pak ma me sfidas, ndo është ta du të me definu vetën në gjitha aspekt mund shumë. Qovë ndo është ta familje shështë një punë, përgjësën du të mja dhëmë pak një kahje me definu se që ka përdojnë me bo dhe që përdojnë me patardmën. Ndo është ta për tjera të shes, kisha me thonë që e kanë pjesë melankolike, gjitha e kanë shumë mirë e kanë. Ujori, ku qëndronë ujori? Jo, mirë kanë edhe ujori, përgjësi e kanë mirë, për nështë këto 4 janë ma me favor, dhe akrepi është pak ma melankolik, dërsa të tjera do me thone ma një pjesë stabile. Andalimi pak ma shumë të ujori, kështë në përgjësi, qa kom e prit 2024, ta? Te ujori, po. Të ujore, do me thonë, ka me pas ultime bajagje shumë, është vetë që ka me qenë imbushur shumë me ultime, me shumë gëzime, edhe nga mujin mars dheri në mujin qërshor, kanë mi kap edhe pjesa dashuris, do me thonë që mujin mu definuën qoftë në aspekt lidhjes, qoftë edhe nëse është martese gjatë, mujin dështa mi shtjelu disa probleme që i kanë pas në dërkohë, kështu. Edhe të pjesa punës, e vetë mja sfit që mujin me pas, është pak mujin maj, se mujnë e maj ka me pas pak si ma të pushushëm, që ndështë ta i duhet pak motiv për me uqua dhe me punu, se ka me pas nështë ta ma fështirë, dërsa për mujtë e tjerë ka me qenë bajagi stabilë. Super. Qëfar tjetër, duke di që shushnia ju në te për u bueva pasionuar pas qenjave të horoskopit, astrologjisë në përgjësit, qëka tjetër në bet me na të regu Laura për këtë pjesë? Në përgjësi... E mira është që më me thonë intervjistën e parë, ku kom dalë, ka fillu interesimi më ndej shumë, se nuk është që kam pas shumë informacion, edhe e mira është që gjithë dit po hullumtojmë, po bëhet informacion tash muve se e kom pas, që ndështë edhe pytja e shpesh që e bëjmë për njëni tjetrin, është që fashe e në horoskop. Edhe për shamull nëse ti e një shaj që nuk i përshkatës... Shavull nëse jetë shaj që nuk i përshtatë, shavull shavull, o, nuk shkoj me ty heqë. Dështë ta ka nere bujnë edhe pak si barierë, po unë kësha thonë me këshyrë që nuk është veç shaja, është edhe nën shaja, edhe hana, janë tri shajat kryesore që definojnë një përson. Se për shavull, u me nejtë me një përson që ndështë ta është një shaj që shigjetarit nuk i shkam, po nëse nën shaj në ka shigjetarë, u me pas komunikim shumë të mirë. Kështë që kësha thonë, ndështë ta mihia saj ma thalpsorës, mos me këshyrë vetë si përfatësirë situatën. Edhe mira është që po ka ullëm tëmë, po ka lekëzim të librave të ndryshon për e njerëzë, po ka avancim përveç pjesës të astrologjisë, unë e kam pa që
bas intervistës që kam folë, që duhet mi kushtu rëndësina vetës, se kam pa që kam fillu me shku shumë edhe në për yoga, në për meditime. U bo trend, tuaj, se plëqë është një jonja është që shkojnë. Mu më kanë dojtë që më kanë dojtë vetë arsimtare profesorishat yogës, që për shumë kanë thonë, ma herët s'kam ujtë me qelë studio, falë intervistës tonë dhe unë kam hapë studio se kam fillu me u vedisu. E që a kësha me thonë, nështë anë ndryshim që na vynë, edhe pak si shoqni, është pjesa e komunikimet. Se na ka njëherë kemi dëshpreje aurorë që të na nuk e kuptojnë që rëndësia fjallës është shumë e madhe. Edhe qka do që ti nëzirë prej gujës tonë dhe duhet me pas shumë kujdes, që ata pak a shumë t'ja manifeston vetës, okay. Ose kryon trunin tënë që qashtu edhe me ndodhë. E për shambull të na, i kemi disa shprej që mu së më pëlqejmë, për shambull ndodhë një situatë që jenë shumë t'lumë, turkishin të për shumë edhe në fund është, ishala nuk nga deli edhe nëmë. Pse për shambull nuk e thonë, ishala gëzohemi ma shumë. E duhet me bëtë qëto ndryshime, se neve na kanë me disa shprehi që nuk janë të mira. Se ti një farë formë në momentin që po thu ishala në të delidhënim, pak si kur po manifestan, se ti po tutësh për qasajna, dhe normal diçka që ti tutësh ti e tërhek. Po është një ti sanë edhe me kafsh, për shambull ti nëse edhe qantë, për shambull, ti veç tani në erën e frikës, për shambull, nëse ti nuk tutësh, e ki shumë okej, okay, nuk ta afërgot asë kur që momentin që ti tutësh ki me pas shumë afer. E njëta është edhe me fjali, që na nështë edhe duhet me ndëru. E mora për qenë se e di gjune të kuptojnë këtë e mas mjekë. Laura, e përmende atë që ta njerë zakonisht pyesin me zvete shfarë shenje i, cila i, sa mund dhe më përshtat, a ndikon për një maj astrologia në raportet me njerës? Ndikon, se për shembull në bas të shajës ti mund është me di qëfar karakteristika ka edhe mund është me prit me ditë pra fërsirë se që ka pretë për që ati individi. Për shambull, nëse është një person ma egoist, ti edin që ndoshta dush me pas një limit me qatë person. Nëse edin që është një person që është ma i ofërt, ma i dasht, unë ti edin që mundet me të ndimu shumë alit. Tani, për shambull, nëse ki me një shaj, nëse shkojnë në aspektin e punës, ti edin që me qatë person me bu një kontrat, i ki me umarve shumë lit. Ndikon shumë edhe ka ndodhë dhe raste që e kam vërtetu edhe njerës të tjerë, për shambull, unë e kam pas klientën i mësusa, edhe erë të unë edhe për më të regonë, tha unë që 20 vjetë, tha jo me interesu me në astrologi, tha edhe njësa në shumë interesant, tha se e kam marrë një fletore, ku ja për shkrujk editorin e klasës. Tha dhe këqyre tha ndër vite, do me thonë, fëmit i ka ullë në basë shabet të horoskopit. Nëse ka, ata me pas komunikim matë mirë? Yes. Nëse e ka ditë për shambull që një shaj nuk shkon me një shaj, nuk i ka ullë bashkë, i ka ullë në basë cila shaj shkon me tjetërën. Edhe në fond po më tregon që do me thonë aja kishë certifikata për çdo vjet, që është gjithë klasa ma e mira në shkollë. Ose për shambull, në vancat e vetë janë gjithë matë mirë në për Kosovë e kështu. E thejke, është puna që ndështë ka njerë janë senet vogla, po njerës nuk i di. Thejke, puna pëse unë e kom shumë sukses me klasë, thejke se unë i përshtati njerës. Tash, kur e di që komunikimi është shumë i mirë, edhe që ta fmi kanë me pas sukses. A duhet me pas parasyshin krejt raportet me njerës? Qofë shoqni, punë, familje? Qofë shoqni, qofë punë, qofë familje, në krejt raportet dush me pas. Unë për shambull që e këshyri me pjesën e mami tëmë, për shambull, unë me ujorë të shkoj, për jo në ekstrem shumë, se në disa pika nuk përputhemi. Unë për shambull mami tëmë e kom si shollë që të ngushtë, dhe më shkon shumë letë mua beti dhe shkoj shumë me mami tëmë, e puna është që mami jam në shaj është shëgjetarë. E për shëta mu më shkon të pjesa shëgjetarë, shaja vetë me që shkon me shajën e vetë, unë jam shëgjetarë, kështë ta një qëtë pjesë për putna. Dhe me thonë, dëri vonë dështë adhe se kom kuptu pëse me to jam që ka që e lidhon, që ka që letë komunikim, ma ndë e kom pa që dhe më basë në shajës, ose për shumë ka familjarë që i kom binjak, unë e kom në shajën binjak, edhe për shumë me ta për putna shumë letë. Okay. Laur, cila, pa të kalzu, po këmë harru, tash kom interesin me dit, me cilat shenja shkojnë shigjetare? Britsjapi shigjetare. Ashtë japër, më hamërë, ishëm të folë për shigjetaren. A, në shatë, në ata, në atë mirat e të këgjia të këna da, da, se me vetë për vetë, me vetë për mua. Ani dhe për vetë, Laur, së pa jire. Britsjapa shkojnë me vyrgjëresha shkojnë bagi shumë, me dema shkojnë shumë, është ndështë a vetë mja shajtë që mundet me shku edhe me akrep. U,
që tonë... ma, që ma kilon tash e 5 vite, ma kilon a krepin si zonë, atin kështu që ishë nuk bën me hija ne, as me komuniku. Është puna që ju mundi me shku pak me a krep, se është puna që a krepat e kanë pjesën e manipulimin, të një shumë zhvillume, dhe në bashkë asaj mundi me blenjë njërës të tjerë. Për shumë kjo pjesa manipulimit. Ju e keni pjesën e mirë, për shkak që ju e vreni manipulimet që janë të ndodhë, edhe bohën kishemi të manipulua, më nuk keni të manipulu. Ama i në vishtu do është me qitë pa manipulimin e akrepet. Po, për që ta... Okay. Kështu që për që ata dhe shkoni, po dhe me gaforë shkoni për e gishon. Mi me, sa mi. A, për pëllqe. Unë nuk po di kur gjo këto jenë shoqe, këto ja din, po besoj se krejtët edhe mua betit i kanë shumë kjarta me njona tjetër, kështu që... Nadina te për mua, të na këna vërëtu gjithë shka pak. Na këna vërëtu të mjetë të shqipni, na këna vërëtu të mjetë të shqipni, e këna vërëtu bashkë. Këna shku për një storje, këna përfundu të pjesa të mjetë. Nësë ka qenë kjo lidhshmëria ju, pikresht aty ka një lidhshmëria. Jo, na e në konë shumë. Ka qenë moment që krejt njerëz nështë janë friksu të e për shumë, se më spëndohet në ajë tragedi, jo në bloku rrugët, jo kështu komunikime, se... Na për shumë kemi qenë vetëmi njerëz që kemi qenë në borë, edhe na jemi konë të bu hajgare, këna marrë me shumë lepësi. Po, drejtë këtu ka qdo 5 minuta, ama na s'muj shumë e përceptu pjesën e frikës, se u të gjemi krejt, po na bo njëjtë ma... Edhe na fillu me këtë në marë, ma dhe kemi shku intervjis me bu në spital, për shumë krejt njërës ka qenë te për të friksu, na e na konë të vetë me të njërë që na konë të kishë, se kemi marë pak me sportivitet. Se na jarë edhe kur ndodhin fatë këtë si të më dhaja, duesh pak me gjithë në shtatë anën pozitive. Fatë të me rujt shëndetin edhe mos me ndiku kësë që kështë. Laur, falim diri shumë që ke sot bashkë me neve dhe na treguve më shumë brez pjesës astrologjisë. Të shenjave të horoskopit, gjithashtu e cila do t'jene edhe shajat e vitit, më me fatë. Faleminderit edhe juve për ftesën, edhe mu do kështë shkoj shumë letë edhe shumë mirë, se mu edhe veç bazën e gazetarisë e ka marrë këto, edhe ma ndej mu me ty kemi qenë 24-7 bashkë, gjatë gjithë kohës, kështu që është shumë letë kore ki dikon edhe mëkë edhe për jashtë, edhe është ma letë me qarkullu edhe pjesën e intervistës. Bukur, faleminderit. Faleminderit edhe për juve.